Greqia nuk ka arritur ende një marrëveshje për reforma që duhet të kryej për të siguruar kostin e radhës së ndihmës prej 130 miliard eurosh. Liderët politik të vendit i shtynë sërish negociatat me kryeministrin Papademos, që pritet të finalizojnë masat që qeveria duhet të miratojë. Bisedimet u shtynë pasi dokumenti që përmbante reformat dhe masat e ashpra ekonomike, për të cilat duhet të angazhoheshin krerët politik, nuk ishte bërë gati. Qeveria nuk arriti asnjë marrëveshje me trojkën për hapat që duhen ndërmarrë për të shpëtuar 3.3 miliard euro. As në përfundim të takimeve të së martës së Papademosit me përfaqësues të FMN-s, Bankës Qendrore Europiane dhe Komisionit Europian, trojka kërkoi shkurtim të pensioneve bazë që nisin nga 360 euro në muaj dhe për ato suplementare. Megjithatë, burime nga zyra e kryeministrit grek konfirmuan për BBC-n se një draft marrëveshje është finalizuar dhe marrëveshja për reforma të kërkuara nga kreditorët ndërkombëtar që përfshin shkurtimin e 20% të pagës minimale, të pensioneve dhe vendeve të punës në sektorin publik, pritet të arrihet gjatë ditës së sotme. Masat e ashpra të qeverisë po kundërshtohen nga qytetarët që protestuan në qendër të Athinës. Forcat e rendit përdorën gazin lociellës për të shpërndarë qindra demonstrues që përpoqën të thyenin kordonin e sigurisë përreth parlamentit grek.